do të jenë shumë shpejt në burg. Nuk ka rrug tjetër. Erion Velina, vendosmëria, uniteti dhe qëndrestaria jonë bëri që gjithë vota ta marrin vesh se ka një krye hajdut që vjedh 120%. Përveç kësaj, e gjithë vota po e merr vesh se sistemi i drejtësisë është i dështuar. Nuk është drejtësi e besuar derisa lejohet një krye hajdut i cili ka vjedhur 120% të rrinë në bashki. I bëj thirrje sistemit drejtësisë, nëse nuk do jesh drejtësia më të shtuar në botë, nëse nuk do jesh drejtësia sikur ajo e merr Hoxhës që bënte gjuetit.